Kena që me thonë atyna. Mi bo turr një lope, dojmë me hangër lopën, për gjalli me hangër betrinat e lopës. Pse? Se kena zot. Lopa zot, lopa zot, guri zot. Lute, hajt lute. A ka më të humbur? A ka njeri më të humbur, më të lajthitur, më në mjegull, më të hutuar, qysh dush thuj, më n'dalalet, se sa ai i cili e lut dikë, e adhuron dikë, i nënshtrohet dikuj, pas Allahut, Që, la jestexhibu lehu ila jeum el kijame, që e adhuron dikënd i cili nuk mund të përgjigjet sot e 700 vjet themi ne. Allah po thotë deri në ditë kiametit. Deri në ditë të kiametit, natë e ditë, lute, adhuro, kaj para tina, e gjinjëzo para tina, e loto para tina, çka të flejo, flejo para tina, derdh gjak para tina, të vetveten dash para tij, çka të dush bë? S'përgjigjet. Nuk të përgjigjet. Deri në kiamet. E ça me thonë qatina? I mençëm? Pra ka ma të humbur, ka ma ignorant, ka ma xhahil në aspektin fetar. Se mund të jetë në aspektin e dynjas edhe lart në atmosferë ngritën atje. Se çështja e indianëve të tjerë. Të me që me thonë atyna. Mi bo turr një lope, dojmë me hangër lopën, për gjalli me hangër betrinat e lopës. Pse? Se kena zot. Lopa zot. Lopa zot. Po, po. Guri zot. Po qiky guri, ku u murr? Në mal. Tani çka ndodhi? Mjeshtri në gdhendi, na boni në forma që ku ta di unë. Po këtë tjetër i dru, këtë dru i lisit, bumit, shkozës, ahut, Dhe e farë zdrukthari atje, na bo në formë skulpture, në formë të një fotografie, që ka imagjinuar ai, tash çka ndodhi? Tash e bë zot. Qiky? Druni e bë zot. Qiky? Po. E qiky guri? Po. Lute! Hajt lute! Lute. E Allah po thotë, a ka ma të humbur se sa ata që e adhurojnë, i luten, jed'un, i luten, i luten. Dikuj tjetër pas Allahut që la jestexhibu leh, nuk i përgjigjet lehu atina deri në ditë kiametit. Lute sa të dush. E qysh mund të përgjigj, kurse nuk ndëgjon, kurse nuk, nuk shef, kurse s'ka logjikë. Për veti, s'ka kompetenca, s'un e mbron vetin prej ftofte, as prej nxehte, as prej i hin krymbat e mikrobet, nëse o dru e, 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 kada kada lahojnë atje, nuk e n'gjendje me largu qato mikroorganizme mbrojt vetveten e dru. Apo guri e ftofti e bora e shi. Qata adhurojnë njerëzit.